teksa flasim për produktet e cilat nuk duhet të mungojnë asnjëherë në tavolinë, ka dhe produkte që padyshim duhet të bëjmë kujdes apo të informohemi mbi përdorimin e tyre. Ka disa persona të cilat nuk preferojnë një kategori produktesh ushqimore flasim, dhe një pjesë tjetër cilat janë shumë të dhënë mbas mishit, për shkak ose po themi mishit të kuq. Do të kemi një temë shumë të bukur për të diskutuar në studio, do të kemi debat. E diri pse, sepse unë jam nga ato njerëzit që e konsumoj shumë mishin dhe nuk mungon në familjen time, ndoshta edhe jam rritur duke konsumuar shumë mish në shtëpi, po nga ana tjetër kemi panelin ton që është kundra kësaj gjëje. Megjithatë, do t'i diskutojmë të gjitha pse duhet ta konsumojmë, pse nuk duhet ta konsumojmë. Për këto dhe shumë të tjera, na pret një debat në studio. Tani unë po e nisë kështu, se në kemi edhe termin anglisht animaliste, mirë po nuk e di nëse themi vogëlush dashës ose kafshë dashës, frymor dashës, nuk disi mund të themi shqip. Kemi të ftuar Jonida Çobani Gjoka, mirë mëgjes, kënaqësit kemi program. Faleminderit. Si do të përkufizoja unë termin këtë animaliste në anglishtes, nëse flebem shqip-shqip? Po, dëgjo, faktikisht është... Term që i përshtatet, dhe dakord. Term që i përshtatet tamam, sepse është shpirti aty, anima. Më thënë edhe, më duket se i përshtatet shumë, kafshëve. Janë të vetmit që e tregojnë atë shpirtin mbi gjithçka. Kështu që unë jam krenare që e kam atë emër, edhe shpresoj që t'jem, dhe më thënë e denjë që ta përfaqësoj. Kemi gjithashtu kënaqësinë të kemi në një komunikim të drejtë për drejtë në Skype nutricionistën tonë Hyrida Basha. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, kënaqësi të jem në një panel që kundërshtohet mishit. Nuk do të bëjmë debat, ti do të japim argumenta për se po e pse jo. Okej, ja ta shohim si do të na shkojë. Atëherë, konsumimi i mishit është një produkt që nuk mungon në tavolinat tona. Cilat janë vlerat e ti dhe sa sasi duhet të konsumojmë me të anisim me... Me nutricionistën. Po, sepse Jonida kam përshtypjen është kundërta e tavolinës të mbushur me mish. Pa tjetër që janë kundër, jo vetëm për tjetë faktit që janë nutricionistë dhe dietologë normalisht dhe duhet të të ashtu, por realisht, natyra ka falur ka shumë ushqime dhe produkte sa për shtet duhet pa tjetër të mbetemi tek mishi i kuq apo dhe diçka tjetër. Sigurisht, unë i referohem dhe i mësoj gjithmonë dietës mesdhetare, por jam gjithmonë e kufizuar në dhënien e racione ose le të themi e porcioneve të mishit gjatë dietës ushqimore. Veç kësaj, okay, ti nisi nga vlera dhe unë aty do ta nis, përgjithsisht rekomandohet mishi për persona të cilët kanë probleme me anemin, prit faktit që tek mishi hekur ndodhet në formën dhe është më i përshtatshëm ose më i përgjithshëm nga organizmi i njeriu. Nga ana tjetër mban aminoacide esenciale që përgjithsisht dimë nuk i përmbajnë të plota, ka proteina me biodeshmëri të lartë, përmban sasi të lartë të fibrave, por nga ana tjetër të fibrave muskulare, gjithmonë, por nga ana tjetër edhe të mineraleve dhe vitaminave, po sa i ka komporcioni, pa sa i gjithmonë të sa i ka komporcioni që të kush, do më shumë se sa 2 herë në muaj. Për mua, është mirë të konsumohet më pak të taktajsh, për dy faktorë, të pare ti mund të dëvëndosh me shumë ushqime të tjera, dhe të marrë shpo të njëta të vera për tjera të unë që për përmenda, por në nga tjetër, mishi i kuq ka dy rritë e pare shantët për të morë të zorë të trashë, nga nga tjetër rritë nivelin e kolesterolit të gjatë, duhet shumë energji nga organizmi për të apretur, dhe normalisht për shtetë a bëjmë të gjithën këtë, po mund të adëvëndësoj me gjithka tjetër. Për gjithësht, nëse konsumohet në orë të vona të pasdite sa po të darkë, e dinë që një zupat e kemi ngrën njështë, gjumi nuk është i rahatëm. Që? Sepse trupit për të shumë për të apretur ato, me më shumë energji nga zemra, nga tomaku, e të tjera tjera mëra. Pra, më shumë nga e që ne qërë metabolizim bëtaj. Që ju nuk rekomandohet. Ndaj, gjithmonë, temi rralë e përmallë, unë për vetën time nuk e hafare, nuk ka një dhja asë të jam antarinëse, asë të jam vegetariane, nuk të përqej, ma di ma di dhe i ka isha fmi, ur haja pullën qaja, o ma ka gjuna kofta. Edhe, pastaj, më ndryshe pak të që rritën një kuptëm që duhet ngrënë dhe kjo dhe ajo, po që gjithë kohë të kam preferuar, dhe përpikëm dhe në shpi të mos e kemë shpesh. Ndryshe pasaj ndodh me lëngun e kostave që okej, na duhet të marrë atë dhe shumë, po mishin që mish nuk e preferoj për që shqeshies.
Pastaj në nutricion e përmenda, individet që mundje kardiovaskulare, individet të cilët kanë probleme alergjike, individet që kanë probleme dhe histori familjare me tumor të rektusit, apo tumor tjetër të dorës së trashë, janë individet të cilët duhet tash mandje konsumimin dhe përdorimin e tij. Nina, çfarë mendimi ke për ata persona të cilët konsumojnë mish? Ju personalisht nuk konsumoni fare? Jo, nuk konsumoj. Është më shumë se 10 vjet që nuk konsumoj. Çfarë mendimi kam? Më vjen keq për ta në fakt. Mendoj që janë akoma në errësirë dhe nuk kuptojnë që është gjëja më e keqe që po i bëjnë shëndetit tyre. Dhe më e keqja dhe më e dhimbshme është që vetë doktorët i shtyn këta njerëz për të ngrënë mish. Sepse e parë punës është që proteina shtazore është protein shtazore, nuk është protein njerëzore. Dhe trupi duhet ta shkatërroj këtë protein shtazore që ta përgatisi për gati për ne. Po ndërkohë, trupi kërkon një energji të llaftarshme që ta bëj këtë proces. Edhe e bën këtë me anë të aminoacideve. Aminoacidet janë të rëndësishme për ne që të ndërtojmë proteinën, që të kemi proteinën në trupin tonë. Po ajo kafsh që ne ham, ato aminoacide i ka marrë nga bimët që ajo ka ngrënë. Pse ne rekomandojmë, do më thënë, kur rekomandojnë ato kafsh që janë barë ngrënës. Sepse janë pikërisht, janë shumë të buta për trupin tonë, dhe sepse nuk është rekomandueshme, do më thënë, mish i derit për shumëll është një mish toksik total, sepse ai nuk djersit dhe gjithë toksina e ti është në trupin e ti. Do më thënë, në pjatën tënde, nuk ke një pjatë mish që ty të shëndoshi në kuptimin e shëndetit, por që të bëj mirë për shëndet. Është një pjatë që ty të bën në shumë nivele të ndikon, në nivelin psikologjik. Shumë njerëz fare mirë e din që energjia nuk, në momenti që ti e ke therrat të kafsh, ajo kafsh është një korp, është kadaver. Dhe për të mbajtur akoma ashtu me atë ngjyrën e bukur që ka, industria e mishit i fut, do me thënë, solucionet të tila që njajnë si ngjyra e gjakut, sepse fakti është që po ti shikoni, do me thënë, në frigorifere, mishrat e, ose viçat, ose, you know, gjithë mishrat, janë të varura, pikërisht sepse duhet kulloj gjaku. Edhe e ke parë që ti për shumë në pjatën tënde, në qofë se ti e ke medium rare, dhe me thënë gjysë të pjekur, të përpunuar, të pjekur, do shikosh dhe me thënë si kur asaj i del gjaku. Ajo nuk ka gjak. Në qofë se ajo do kishte gjak, dekompozimi do ishte akoma më i shpejt. Kështu që ato ja heqin gjakun, është një loj solucioni që i ngjitet këti mishi, që ajo në momenti që ti ruaj ato ngjyrën e kuqe, në fakt, në qovë se ju keni rastisur, unë kam rastisur sepse jam animaliste dhe kam parë shumë kafsh që të vdesin edhe në duart e mija, dhe po ta shikonit, do shikonit do me thënë që a i dekompozohet shumë shpejt. Edhe mishja ati nuk është do t'i kuqë, mishja ati filon edhe bëhet gri, bëhet i erët. Por, në momenti që ky mish i errët vjen në tavolinën tënde, ti kur nuk do ta konsumosh atë. Kështu që, si puna atit të vdekurit që i bëjnë atë kozmetikën për t'ju dukur ajo lëkura, ndjes që bëj këto paragone... Jonita, sëpse e njëse me faktin që përbjen kesh për ata cilët konsumojnë mish. Nga nga tjetër, po e rësojmë shumë ato mishin që ne asë shumë e preferojmë kërna vjen në pjatë. Normalisht që ne nuk e hamë të erës fare. Sinqerisht, farmaceutika, klientët më të mdhenjë të farmaceutikës janë industria e mishit. Konsumojnë më shumë se 60% antibiotike, që i duhet për këtë kafsh që të mbajt i gjallë deri sa të konsumohet. Sepse, në një ambient ka që të ngusht sa janë ato ngusht me njëra tjetërën, marrin nga njëra tjetëra parazit, smundjet të ndryshme viruse, sepse jetojnë një ambient të mbyllur, kur nuk shikojnë dritën e djelit, që mund t'i ndimoj ato për të shëruar veten. Ne jemi solar, kemi biofotone, dhe duhet ushqemi me biofotone, që cilat vinë nga ushqimet që bëjnë fotosintezën, nga drita e djelit,
Dhe kjo kafsh është komplet jashtë zinxhirit tonë ushqimor. Para... Po, ju keni nga ato kafshët që janë nëpër male që ushqehen, mund të jetë mund të jenë si lopa që është jashtë, është shkon dhe hap po, është... barin dhe jonxhën, nga ana tjetër i ke dhit në përmale që i ke në natyrë që dëgjoj, kjo është luks i madh. Ne jemi popullsi kaq e madhe sa nuk harrin dot ai fermeri që ti kullosi këto lop. Unë njof shoqja ime, dhe më thënë, ka shpinë vetë në fshatë. Po. Dhe komshia e saj ka dy lop. Po. Ajo dy lop që ka dhe nuk ka mundësi, dhe më thënë, t'i nxjerri, vetëm aty në aurin banë, ti blen mish lope, do më thënë qumësh lope, po faktikisht nuk arrin do të marrësh atë qumësh që është tamam... Në formën 100%, thua. Me proteina. I vlefshëm për ty. E qartë. Ha diskutim kjo, cili është mendimi jotë? Po, Rida. Shumë vëmëndi, unë të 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 drejtë në do panel që ajo dhe në e të gjemë në vëmëndje, më tepër për të kuptuar botën e saj, sepse ne njerëzit jemi dhe shumë parajgjuesit, se cili ka mënyrën e vetë të jetuarit, bindjet e vetë, e tjera me radhe, kam dëshirën që të kemë ngjyra në jetën time dhe një ndërtoj, Unida ka tjera ngjyra që i duhet jetën të gjithë të cilin. Me që të kam një kundërshtim të vogël, të cilin mbaj tashmë se i harroj. Pak më përpara ta proteinat shtazore janë shtazore dhe nuk janë njerëzore. Po, nëse i referojmë kësaj, po themi linje logjike, do të themi që dhe proteinat bimore, janë bimore dhe nuk janë njerëzore dhe në përsëri nuk... Atëherë, kur ne flasim për proteina shtazore, i referohemi më thjesht më tepër proteinës për biovlefshmëri. Që do të thotë, ne kemi 21 lloj aminoacide, 9 prej të cilave janë esenciale. Pra trupi jonë nuk i sintetizon dot. Dhe kemi proteina në origjinë bimore, proteina në origjinë shtazore. Proteina në origjinë bimore nuk i kanë të 9 aminoacide, mjafton njëri të mungoj dhe konsiderohet protein e paplot, ose në biovlefshmëri të ulët. Ndërkohë te proteina shtazore i kemi të 9 aminoacide dhe formojmë proteinë në biovlefshmëri të lartë. Në rastet kur ne jemi vegan apo vegetarian, po më shumë të veganët, të vegetarianët edhe janë lakto vegetarian apo vegetarian e tjera me radhë, mund përfshijmë një pjesë të produkteve shtazore, kur janë vegan fare çfarë bëjmë? Bëjmë një kombinim të produkteve të tipit dritë, bishtaje e tjera me radhë për ta krijuar këtë proteinën me biovlefshmëri të lartë. Por nga ana tjetër edhe suplementojmë. Pse? Sepse ne nuk kemi dot të marrim të gjithë mikronutrientët që realisht produktet shtazore kanë. Dhe patjetër që në të rast ne vëmë re që të mund të ndihmëria më e lartë sa i ka thonë imunitetit, vitaminës B12, hekurit e të tjera situata të sikto, përgjithsisht do tek individët vegan. Pra i referohemi studimeve të deritanishme, të komprometuara apo jo këto studime, sigurisht që nuk kemi pjesë e le të themi paneleve të bashkëtorë për ta diskutuar dhe për ta debatuar dhe në momentin që unë nuk kam fakte të tilla në dorë nuk futem fare. Jam dakord shumë me Jonidën kur thotë për mishin e derit. Përgjithsisht mishi i derit është konsideruar mish i bardh dhe supozohet që është më i tretshëm. Okej, deri ka ngjashmëri mishi i derit me ato krahasimet që bëhen rëndom her pas here Rida që kanë ngjashmëri me mishin e njeriu apo kjo është një idiotësi që genetikisht është shumë afër. Është Po? Shiko, genetikisht, okay, po dhe banania ka shumë të ngjashme me genetikën e njeriu, që mund t'i krahasojmë, no? Kështu që, po flasim për konsum, nëse flasim për konsum, mishi njeriu, nuk ka dhe kanibalizëm pastaj. Nuk e bëj dot këtë krahasimin. Do të thonë, nuk e... Do të thonë, kur e dëgjoj se si ndihem, nuk... Jonida, mendon se ka lidhje? Në fakt, genetikisht janë shumë afër me njëra tjetërën. Është një nga... edhe në natyrën e ti, faktikisht, shumë afër me... Nuk e kisha mbaruar në... Po, pa tjetër, rikthehemi, thjesht për të marrë mendimin në këtë pikë, po. Po, Rida. Se që me jam e të në punë edhe më duhet që kam për ta të ndarë. E më dhëmë, po. Edhe, po toja, që mishi i derit jam super dakord, se ka të toksina pa fund dhe ma tjetër në fejnë islame, mishi i derit nuk, ase pra nuk pranohet fare në konsumë. Po. Që që për të për të jam dakord. Sa e ka konë të nxiri të ushqimore, përse të nxiri ushqimore për qim botan shtandore, kështu që nuk mund të temi do që përshë e përjashtuar. Dhe me që i referohet, përse sigurisht, po, ai qumë që ne kemi të klopat që nuk e nxiri në teren, e kjo e ajo, ne po të referohet një kaj gjoje, i bje që të jetojmë në zona malore të egra, ku dora i njëriut nuk është futur, dhe ne mund të konsumëm gjdo gjë në mënyrën më bio të mëshme. Ndërko, përsa ko jetojmë në zona urbane, jemi të detyruar të skumizohemi nga fermerët, të cilët
punojnë tokat, edhe tjera mëra, po ndërto bëjnë edhe manovra cilat nuk janë favor të shëndetit, jemi detyruar ta bëjmë pikpyetje në çdo ushqim që ne konsumojmë. Pra, nuk mund të themi dot që vetëm qumshi i një lopë të rritur ashtu apo mishi i një pule të rritur, po themi në ato kushte, se po ta mendojmë ne pula, është pula një kafshë e cila ushqehet super keq, o nuk besoj të ketë. Kështu që nëse i referohet për gjërave në një dishë, nuk konsumojmë asnjë gjë, ose të konsumojmë të vetë në bimë që rritën në formën e tyre të egrë, të cilët janë të paprekura nga dhura e njeriu dhe nuk ka asë në lojë mënyre tjetër të pesticideve, apo të omëgjëve, apo të tjera antibiotikve, apo ishte pesticideve tjera, që mund të kompromendojmë cilësin e taj. Që praktikisht, ajo që farë ne gjithmonë rekomendojmë, për qënë edhe tolerant në shqit e njerëzve, por për qënë dhe profesionist në të shfarë temi, është ndjekja një regjimi në detaj, që në stelë të së gjithër, ka pa tjetër botën dimore, le taj që anë kështu, po që nuk po jashtonë dhe konsumit pesh, kusar dere, e të tjera, e të tjera. Ok, Yrta, ne të falenderojmë shumë për gjithë informacionin që na vëmë ne sot. Faleminderit. Sot marrim më shumë kohë nga puna e tij. Edhe një kujdes tjetër, sepse edhe një gjë do ta them, të lutem. Zakonisht kur flasim për mishin e viçit apo blokut, sepse marrim të mirëshëm dhe konsumimin e produkteve dhe nën produkteve të procesuara. Pra, kur ne themi rekomandojmë një herë në dy javë, për shembull, mishin e viçit, këtu unë nuk jam duke përfshirë sallamra, proshutra, e të tjera ushqime që janë të procesuara, konserva e të tash. Kjo për shumë arsye së pari, rritet shansi për tumore të rektumit, por nga ana tjetër këto janë të pasura me aditiv dhe konservant të cilët për të rriturje gjatë të tyre në rafte, normalisht janë të dëmshme për shëndetin e njeriut. Duke filluar nga aspekti më thjesht, që të thjesht ato të rritjes së kolesterolit e të tjera të tjera më radhë. Meqenëse ato po ju ta diskutoni. Sigurisht, do të vijojmë në diskutim. Faleminderit shumë. Edhe ditën mbar. Faleminderit. Jemi në fund. Një mesaj shpejt e shpejt për 10 sekonda. Bëni ulumtimet tuaja, mos besoni askënd, trupi juaj është hynor dhe nuk mund të ushqehet me një kadaver. Mos e bëni trupin tuaj varez, bëjeni trupin tuaj drit. Faleminderit shumë. Dhe pasaj mos ankohemi që vuajm... Mos ankohemi pasaj që vuajm nga depresioni, nga ankthi dhe nga problemet e tjera shëndetësore. Po pa tjetër që ndikojnë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Jemi në limite dhe shpejt e shpejt bona ku do të shkojmë? Do të shkojmë në qytetin tim të preferuar, atë që e dua shumë, edhe kam këtu në zemër gjithmonë, në qytetin tim të Pukës, ku kemi realizuar intervistë me kryebashkiakun në Pukës. Ndjekim intervistën dhe bashkë do të shihemi ditën e nesër. Deri nesër, qëndroni mirë dhe pozitiv. Mirupafshim. Intervista.